Gjukata kundër korupcioni dhe krimit organizuar ka shpalur vendimin për dënimin e grupit kriminal që tjetërsoj pronat në shëngjin dhe në zonën e ishu lejës. Kjo gjukat ka dënuar në total 10 persona me styre vëllajnë dhe motrë në ish deputetit socialist Arben Ndoka. Nga vendimi pas e të prokurorit së posaqme u konfiskuan 75 pasuri me një vler afro 60 milion euro. Të gjitha këto pronat ashmë kanë kaluar në favor të shtetit dhe bët fjal për një pasuri më shumë se 300.000 metra katrojë. Si pas vendimit të togave të zeza është dënuar Gjevi Ndoka me 6 vite 8 muaj burg, Mimoza Ndoka me 1 vite 4 muaj, por me kusht, Emanuel Gjura me 4 vite 8 muaj, ndërsa Bledi Ndoka me 3 vite 6 muaj burg. Në të të, të vitit 2018, policia është filloj një operacion të koduar Volvo 4, ku ndaluan edhe dysh deputetet Arben Quko dhe Arben Doka. Gjithë u zbulua nga edimet e prokurorisë për vëlajin Arben Dokës, Gjevin Doka, i cili ishte i lidur me atyrajt e shiakut që akuzohen për trafik droge dhe porositës të heroinës në laboratorin e hasit. Ndërko në mars të 2018, policia e lejës setoj një tjetër grup kriminal të lidur me abuzimet me tokat në zonën e shëngjenit, si edhe ndaloj 12 persona, me styre edhe ish kretarin e bashkis, Fran Frokaj.